Pasojat e gabimeve tona. Votën e për t'u rikthyer shqiptarëve votën e lirë. Ripërtritja e Partisë Demokratike parakupton para së gjithash vizion. Po ka program më madhështor se sa programi ynë. Ju garantoj se nuk ka. Nuk ka program më madhështor. Por ky program, ky program bombardohet çdo minutë, çdo orë nga mediat e qeverisë, të cilat përsërisin në sintoni se Partia Demokratike s'ka program. Kush nuk ka program? Partia e ëndrrave të shqiptarëve. Si nuk ka program? Pa kthehemi pak mbrapsht. A nuk ishte ëndërr anëtarësimi i Shqipërisë në Këshillin e Europës? Kush e bëri realitet? A nuk ishte ëndërr? A nuk ishte ëndërr? Rruga e kombit. Kush e bëri realitet? A nuk ishte ëndërr? Heqja e vizave, arritja e jetës shqiptarëve. Kush e bëri realitet? A nuk ishte ëndërr anëtarësimi i Shqipërisë në NATO? Kush e bëri realitet? A nuk ishte ëndërr? A nuk ishin ëndërr? Projektet më të mëdha energjetike të kohrave, TAP-i dhe kaskada e Devollit. Kush i bëri realitet? Kush e thotë se demokratët Nuk kanë program. E thonë ata të cilët nga mëngjesi gjer në darkë mbajnë ison e partisë që ju rrëmbeu ëndrrat shqiptarëve, e partisë që u shkelmon, u shkelmon ëndrrat shqiptarëve, e partisë që e la Shqipërinë pa ëndërr, partisë krimit. Ne jo. Ne në vizion, me vizionin tonë do bëjmë që veprat që përmendëm më parë të duken të mesme në krahasim me ato tjerat. Por s'pari, por s'pari, por s'pari, do të japim përgjigje vendimtare Varfërisë së skajshme në këtë vend të bekuar. Vend me pasuri natyrore dhe pasuri të tjera më të mëdha se çdo vend tjetër për kilometrat që ka. Ndaj dhe rikthehemi. Rikthehemi tek ata të cilët numërojnë katër. Minimumi jetik, dyfishim dhe trefishimin e pensioneve. Me një objektiv. Unë nuk them se do të kapim Gjermaninë, se do të kapim Italinë apo Francën, por them, them se do të dalim në krye të rajonit për rroga dhe pensione, sepse kemi qenë, sepse ishim, sepse ishim, ne ishim. Pra, vizioni ynë është shqiptarët me të paguarit. Dhe i garantoj të gjithë punonjësit, të gjithë rrogëtarët në këtë vend, se ata do paguhen më mirë se të gjithë të tjerët në këtë rajon. Siguroj vogëlushët e Shqipërisë që sot në këtë narkoregjim, në këtë diktaturë autoritare janë, janë viktimat më të shumta e më të pafajshme. Se kujdesi i parë dhe më i madh do jetë për ta dhe se me pagesat për fëmijët dhe minimumin jetik, asnjë fëmijë nuk do të jetë i kërcënuar në Shqipëri. Jo. Jo vetëm fëmijët, por nënat merr fund gjysmë rroga me lejet e lindjes. Rrogë e plotë për të gjithë periudhën. Të rinjtë shqiptarë, Partia Demokratike me programin e saj ka vetëm një qëllim, dhe ndër më kryesorët, ëndrra e tyre të ndërtohet në Shqipëri. Por që ëndrra e të rinjve të ndërtohet në Shqipëri, ata duhet të kenë shkollim, duhen punësim, duhen strehim, duhen financime dhe kredi. Ne zotohemi për përparësi absolute në qëndrimin tonë ndaj tyre. Fermerët që tani braktisin masivisht fermat e tyre nga falimentimi, i garantoj se i garantoj se ata të cilët japin 20% të prodhimit të këtij vendi.